Ja ku jemi rikthyer në studio, do të flasim për financa, për paketën e fiskale që është miratuar të hënën. Me ne në studio është bashkuar Dorian Teliti, ekspert i financave në Partinë Demokratike. Mirëmëngjes dhe mirëserve. Po si e konsideroni ju si opozit paketën e fiskale të miratuar 2 ditë më parë? Paketa e fiskale do ta shohim në 2 këndvështrime. E para një këndvështrim fokusuar vetëm te kjo paketë, patjetër që në vijat përgjithshme është paketë e cila lehtëson, pra jep disa thjeshtime biznesit, jep disa të mira, por duke parë të vetëm si një pasyrë të momentit, pra vetëm të ndryshima janë pozitive apo jo, po patjetër si diçka pozitive në aspektin e biznesit, por duke parë në harkun kohor të 5 viteve, pra duke parë bilancin e përgjithshëm të qeverisjes, pra paketave fiskale, të gjithë politikës fiskale që ka ndjekur qeveria, absolutisht nuk kemi asgjë kundi. E thënë thjesht me 2 shifra shumë të lehta, gjatë 5 viteve të qeverisjes Rama, sipas vetë deklarimeve zyrtare të qeverisë, pra çfarë kanë shkruar ata nxezën të bardhë në relacionet që kanë sjellë në kuvendët e Shqipërisë për miratimin e projektligjeve të paketave fiskale, nëse ne bëjmë një aritmetikë të thjeshtë, llogaritet $480 milion efekt shtesë. Në total, nga fillimi. Në total, që nga data 16 shtator 2013 kur ka hyrë në zyrë dhe deri aktualisht. Nga ana tjetër, kjo thjeshtësim që i bëhet tash biznesi, pra këto lehtësimi, pra ulja të TVSH-s për agroturizmin, apo rritja e kufirit, tatim fitimit, në total e tyre shkojnë $4 milion. Pra, peshorja është, i ka marrë qeveria gjatë 5 viteve $480 milion dhe po jep sot 4. Pra, e parë si aspekt momental çfarë kanë bërë për momentin, patjetër janë 2-3 thjeshtësira ose janë 2-3 nisma të cilat edhe ne vetë, me shumë mundësi do t'i kishim marrë, po duhet t'i kishim marrë. Por anë tjetër të parë në harkun kohor të 5 viteve, nuk mund që bizneset apo qytetarët të gënjehen me faktin që i kanë marrë 880 karamele dhe tash i japin vetëm 4. Balanca është shumë e thjeshtë, të tërë bëjnë llogaritë. Të tërë dimë që sonte vuajmë nga taksat më të larta të rajonit, të tërë dimë që vuajmë nga taksat më të larta krahasuar me disa vite më parë, të tërë dimë që kemi problematika në menaxhimin e biznesit. Pra duke parë nga harkun kohor të 5 viteve, nuk është që ka një qytetarë përfundrazi. Po qytetarët shqiptarë para 5 viteve, po edhe vitin e kaluar, por këtë politikë taksa që votuan. E kishin menduar ndërkohë që do të paguanin Qytetarët shqiptarë e dhanë praktikisht kur u bë sondazhi i Bashkimit Evropian që thanë 1/5 të tyre, pra 20% për tyre, i është ofruar dhe një pjesë e marrë të tyre kanë edhe kryer praktikisht shitblerjen e votës. Kështu që e hyrje jeni vetë gazetar, dhe hyrje aritmetikës thjeshtë, e kuptojmë shumë që 1/5 të votuesve shqiptar janë 300.000 shqiptar, të cilët e bëjnë ato disbalancë të kalojnë nga njëra pala në tjetër. Pra ne dimë se si kanë qenë zgjedhur në Republikën e Shqipërisë, ne dimë që nuk u bën më një alternativë programesh, nuk u bën më një alternativë në vitin 2017, alternativë ekipesh, alternativë leadershipesh, por u bë thjesht alternativën kush të jepte 200 euro, 300 euro, 500 euro për votën. Kështu që le të themi që rezultati nuk është ai që është. Në 2013 organizuat ju zgjedhjet, ëh, se s'po thej për 2013, për 2013 Partia Demokratike doli në opozit, e kemi pranuar rezultatin, kemi qenë shumë komod, po flasim për vitin 2017. Tani qeveria sot nëse një vot blihet 500 euro tregon që niveli ekonomik i Shqipërisë duhet të jetë shumë i lartë. Ju assiguroj, kam qenë vetë kandidat i Partisë Demokratike në vitin 2017 në qarkun e Tiranës, ju assiguroj që ka pasur shitblerje të votës edhe në masën prej 200 eurosh. Kështu që dhe këto ne kemi informacione, ka informacione jo të verifikueshme, se po të verifikueshme isha drejtuar prokurorisë, por ju assiguroj që ku ka tym pak zjarr ka. Tani 91% e biznesit në Shqipëri, thot qeveria në zërin e ministrit financave Ahmetaj, paguan tashmë nga 0 deri në 5% tatim fitimi. Domethënë nuk është Po, kjo 99%, po dakord, pra, kjo 91% e bizneseve që paguan 5% tatim fitimi tashmë, paguan të TVSH që nuk e paguan të përpara. Pra, qeveria ka bërë, neve kishim programin tonë vitin e kaluar, çfarë kishim? Kishim konstatuar që kufiri për 50 milion lekësh të vjetra nuk ishte funksional. Një kufi vendosur prej nesh, nuk kemi qenë qeverisi. Po, ishte një lloj kur u vendos në vitin 2007-2008, kemi pasur një realitet ekonomik i cili ndryshon nga realiteti i sotëm. Edhe ekonomia shqiptare ka qenë gjysmë e kësaj që është sot. Pra për atë realitet që ishte atëherë, kufiri për 50 milion lekësh të vjetra xhirosh, mendoj që ishte funksional dhe ka dhënë rezultate veta. Normalisht ekonomia evolon. Dhe nga vendi dhe ku vendi duhet të përshtatesh. Dhe përshtatja që duhet bërë në 2 variantet është, pra kufiri 50 milion nuk mund të funksionojë. Atëherë 2 janë variantet, o ti e ul kufirin, ose ti e ngren kufirin. Në realitetin shqiptar, në themi në to karakteristika që kanë bizneset,
në problematikat që ka administrata publike, në dëshirën shpeshherë që ka dhe njerëzit për të bërë dhe evazion, që paguar sa më pak takse. Ajo është tentative për ta menaxhuar në çdo vend botës, është karakteristike e njeriu. 40% në realisht, kështu që është vlerësuar nga ana jo, nga ana ekspertë, por edhe mbështetur edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili deklaron tashmë, ka deklaruar dhe gjatë javëve të fundit, është mbështetur ideja që të mos ulet kufiri, po të rritet kufiri. Dhe ne kemi pasur edhe programin orientuar, kemi pasur rritjet kufirit edhe për tatim fitimi në masën 120 milion, edhe për të vëshën, po njëkohësisht në masën 120 milion. Qeveria aktuale çfarë bën? Qeveria aktuale ndërber nga njëra rritje të kufirit të tatim fitimit, atë çon në 140, por nga ana tjetër to biznesi fut në TVSH duke ulur kufirin e TVSH-s nga 50 milion në 20 milion lekë të vjetra. Cili është dallimi? Pra nuk mund të themi që janë një gjë. Pra çdo kush bisedoj edhe me një biznesmen, jo të madh, biznesmen i mesëm parë disa ditësh, i cili thoshte që nga një anë është ulur kufiri të TVSH-s, por nga tjetër është rritur kufiri i tatim fitimit. Cili është dallimi? Dallimi është shumë i qartë. Paguash TVSH, ti paguan për çdo shit blerje të produkteve. E paguan konsumatori. E paguan praktikisht biznesi, sepse konkurenca të siguroj, niveli konkurencës që është në Republikën e Shqipërisë, të siguroj që nuk lejon dot rritje të çmimeve, pra alokim të TVSH-s futur. Kjo është TVSH-s futur. Ky është realiteti. Jo, ky është realiteti. TVSH vendoset për konsumatorin. Ky është realiteti. Paguhet bilet. Ky është realiteti. Gjithaj pjesët të TVSH-s që do arktohet në buxhetin e shtetit, praktikisht ka për ta mbajtur në supet e vetë, do ta mbaj biznesi i vogël. Biznesi i vogël përpara çmimi shishe e ujit kushton 500 lekë si në supermarket. Ashtu. Po përse sot kaq kushton, po përse 500 lekë. Po për këtë shishe ujit do paguash sot 60-70 lekë TVSH. Të TVSH në momentin që biznesi i vogël nuk e bën dot rritjen e çmimit, pa ta çesh shishën e ujit 570 lekë, automatikisht është se do paguajë nga xhepi vet, nga i fitimi i vogël që ai ka. Pra nëse biznesi i vogël sot sipas vetë të dhënave zyrtare të detyrisë tatimeve ka një fitim mujor prej 500, 600, 700 mijë lekësh në muaj, pra një rrogë praktikisht, një rrogë mesatare Republikën e Shqipërisë, ky fitim ka për të përgjysmuar, sepse është 70 lekë te një shishe uji, 70 lekë në një shishe uji tjetër, dhe për çdo produkt do t'i merren ato 100 darkat e vogla, të cilat në fund të muajit do të bëjë që t'i përgjysmohet. Nëse ky çmimin biznesi i vogël do ta çonte nga 500 lekë shishën e ujit, do ta çonte 570 lekë, patjetër që do të paguanim ne konsumatorë. Por fakti sot është që këtë do ta paguajë biznesi i vogël. Pra ti rikthehemi asaj. TVSH-n ti e paguan pavarësisht se si është gjendja e biznesit. Pra ti e paguan për çdo transakcion. Pra momenti që të shulur kufiri TVSH, gjithë ato 10-3 biznes të futura në skemën e TVSH-s kanë për të paguar TVSH dhe një pjesë e mirë për tyre duke mos e përballuar dot se xhiroja kjo është, fuqia konsumatorë kjo është, kanë për të detyruar të ulin qepenat, siç ka ndodhur edhe gjatë 5 muajve të parë, 6 muajve të parë të mbyllura. Ke parë 7200 biznese të mbyllura gjatë 6 muajve të parë. Dhe kush e di se sa janë të hapura se kështu, se kjo funksionon në këtë mënyrë është hapja e mbyllura. Jo, nuk funksionon kështu i nderuar, sepse një gjë do thuash 7000 për 6 mujorin e parë? Po, për 6 mujorin e parë. Të 2018-s janë mbyllur. Sipas shifrave të kujt? Sipas Drejtorisë Përgjithshme të Tatimeve, që verifikohet në këtë moment, në çast verifikohet në websajtin e saj, lista zyrtare e publikohet çdo ditë si listë, lista e subjekteve pasive. Dhe nga ana tjetër vërtet mund të jenë hapur 8000 apo 9000. Po kjo është problematikë konjunkturale, sepse ato 8000 apo 9000 të hapura do kenë fati vitin e ardhshëm, të tyre 7000 që u mbyllën këtë vit. Pra nuk bëhet llogaria në një ekonomi të shëndosh sa u hapën dhe sa u mbyllën si aritmetik. Llogaria bëhet këto biznese që kanë ulur shqepenat për çfarë kanë ulur? E kanë ulur sepse ka qenë dëshira e tyre për mos bërë biznes, shumë e drejtë. Apo ka qenë fakti që taksat janë rritur, barrat janë rritur, çmimi energjisë tjetër. Çmimi energjisë, por nuk kanë përshtatur, janë përshtatur me mbylljen. Është mbyllur qepeni. Qëse ato do bënin një ndryshim biznesi të tyre, që do bënin përmirësim biznesi të tyre. Dhe do kishin kosto shtesë i biznesit të mbyllur dhe të hapur. Është i njëjtë, është në të nivele. Jo, është problem fati sepse numri i bizneseve të hapur lidhet me faktin që nuk ka punësim njerëzit, pra shumë persona që hapin biznese të vogla po flasim. Që hapin biznese të lagjësh, dyqane të vogla kështu me radhë, janë persona që nuk kanë vende mundësi punësimi në vende të tjera. Dhe çfarë do bëjnë? Ndihma ekonomike është një gjë insignifikante, është një gjë e papërfillshme. Atëherë automatikisht ato hyjnë në mendjen e tyre, thonë të bëjnë një diçka. Të hap një dyqan të vogël. Shumë dakord. Fakti ku qëndron që një pjesë dërmuese e tyre, siç to që janë hapur 7200 që janë mbyllur gjatë 6 mujorit të parë të vitit, ka qenë biznes të hapura vitin e kaluar. Dhe pas i viti kur të kalojnë, kur të njerëz e to familje kanë marrë 2, 3, 4, 5 milionë lekë borxh për të bërë një biznes të vogël, për të hapur një dyqan të vogël lagjin e tyre, vitin e ardhshëm kanë për të përballur edhe këto. Me faktin që do të ulin qepenat. Pra neve do të bëjmë analizë strukturore të ekonomisë shqiptare. Çfarë po ndodh me biznesin? Nuk ka rëndësi sa hapet dhe sa mbyllen, rëndësi ka pse të bëjmë analizën, pse mbyllen këto. Është mbyllje e vullnetshme apo është mbyllje ndikuar nga politika? Një biznes në momentin që shpall falimentin, një arsye pse mbyll të biznes?
Pse falimentoj, pse nuk do ta vazhdoj me aktivitetin. Nuk detyrimisht shpall falimentin. Jo shpall në momentin që bën të kalosh në status pasiv. Se procedurat të zgjasin pa. Të kalosh në status pasiv, shumicën në 98% të rasteve janë 3 arsyet. Po 90% të rasteve përdoret arsye e tretë, e cila është ajo e kërkesës vullnetare për të kaluar status pasiv. Pra Doriani mund të ketë një biznes, shkon nesër drejtoria e tij, thotë duhet të kaloj pasiv dhe kalon automatikisht ditën e nesërme. 24 orë. Për 24 orë, pjesa procedurale teknike është diçka më e normale. Arsye jep pse do të kalon? Arsye nuk jep, po ka sondazhe për të gjë. Ka sondazhe nga gjithë institucionet shqiptare të bëra vet, ka sondazhe edhe nga vetë drejtoria e përgjithshme e tatimeve, ka edhe nga institucionet ndërkombëtare siç Banka Botërore apo gjithë le të themi stafi që punon për raportet doing business. Janë edhe gjithë le të themi OIF me karakter ekonomik apo institucione me karakter ekonomik që bëjnë, dhe të tërë janë dhomat e tregtisë, të cilat to një pjesë e mirë e bizneseve aderojnë dhe ju asiguroj që po ti shohë gjithë raportet e tyre dhe po shohë gjithë deklaratat e tyre, konvergojnë në të njëjtat pika praktikisht, konvergojnë në të njëjtat orientime. Të bësh biznes republikën e Shqipërisë është e vështirë, sepse i kthejmë pasaj aritmetikës që bëm ne në fillim të bisedës tonë, që të ka marrë 480 karamele dhe të ka dhënë vetëm 4. Pra të ka marrë 480 $4 taksash, po të ka dhënë vetëm 4. Bëjnë aritmetikën. Ndalemi tani agroturizmin, tatim fitimin dhe si i vonuar, i drejtë, nxitje për investimet. Shiko, të pyesësh një përfaqësues Partisë Demokratike, a është mirë ulje taksash? Neve kemi 5 vjet që na del goja mbrapa që themi ulje taksash, po ama ulje taksash për të tërë. E dini sa biznese përfitojnë nga ulje nga kjo paketë? Janë më pak se 20. Mjafton ta shohim. Po mirë, është politikë e mirë për të stimuluar të tjerët? Po patjetër, pra unë thash, pra unë ai po them është, më thuash mua në parim, a është mirë që në Shqipëri të ulësh taksat, çdo taksë do të ulur. Në momentin që ti ke një evazion afërsisht në masën 40%, i vetmi ilaç për të luftuar evazionin nuk është thjesht ndryshimi politik dhe ndryshimi stafeve, po është edhe fakti që tulesh barën fiskale, që ato biznese të cilat janë në informalitet të thonë më mirë sa të haj gjobën, në një paguaj të taksën e reduktuar. Po ku ndryshoni ju nga këta? Të majtën nga djatët sot të taksat ndryshojnë, vetëm kjo është? Jo vetëm, se majtën nga djatët ndryshojnë dhe fakti që neve nuk nga pëlqen as kanabisi, nuk nga pëlqen as droga, në paktën në këto përmasë që ka marrë Shqipëria. Ne jemi shqiptarë, jemi qytetarë, ne di shumë mirë që ka pasur. Financat dhe ekonomia. E di shumë mirë që ka pasur, dakor, ato kanë impakt te financat e ekonomisë, sepse fakti që ti ke sot kursin e këmbimit, i cili është vlerësuar me 12%. Kur unë, ty dhe Pranvera, unë ju dhe Pranvera, nuk bëjmë dot as edhe lloj llogaritje se çfarë do bëjmë mbi të ardhmen tonë, apo mbi shpenzimet tona të ardhshme, se nuk kemi qartësi, nuk kemi siguri e monedës shqiptare. Janë të pakta ata që nuk kemi qartësinë e monedës shqiptare. Më le ta mbaroj argumentin, se këtë skuptoj. Jo, më le ta mbaroj argumentin, se mendoj që në një ekonomi s'ka asgjë të keqe, sa më shumë forcohet leku, aq më mirë është. Absolutisht është diçka e gabuar, absolutisht është diçka e gabuar sepse të fuqizohet një monedhë me 12%, monedha shqiptare fuqizohet me 12%. Kur ekonomia nuk është ka kaluar në trendet e tjera zhvillimore, është po trendet e viteve të kaluara. Kur bilanci pagesave është në njësoj si vitet e kaluara, kur bilanci tregtar nuk është që ka ndryshime, kur emitanca pra dërgesa e emigrantëve nuk kanë, ku investimet të huaja në po të nivelit që kjo të ka ardhur me një analizë shumë të thjeshtë, për këtë gjë bien dakord të gjithë ekspertë ekonomistë, praktikisht kjo të ka ardhur nga përdorimi, nga futja në tregun shqiptar të parave të pista të padeklaruara. Dhe ju asiguroj që një ekonomi me para të pista nuk funksionon. Pse do thoni ju? A ka para të pista Kolumbia? Sa duash. A ka para të pista Meksika? Sa duash. A ka para të pista vendet e Amerikës Qendrore? Sa duash, kanë se vendet që janë bazuara mbi drogën, mbi kartelet e drogës. Por ama të zhvilluara nuk kanë ekonomikisht. Bashkuarat Meksikës nuk janë bazuara mbi drogën, janë superfuqi, janë në G20, nuk është kjo. Tash ti mund të jesh në një G20, sepse mund të jesh prej sipërfaqe dhe prej popullsisë. Por të asiguroj që një ekonomi e zhvilluar nuk je. Ju asiguroj që ekonomisë, pra po thoni që ekonomisë zhvillohet me drogën. Nuk ka asgjë të keqe që është rritur të shfuqizuar leku. Kjo të paktën ka ekspertë që thonë këtë. Pra thash nga ka ardhur fuqizimi. Ka ardhur nga zhvillimi ekonomik. Jo, po ka shifra zyrtare ky shtet. Ne jetojmë në një shtet i cili ka shifra zyrtare, ka edhe institucione. Dhe institucionet zyrtare shqiptare, vetë qeverisë shqiptare thonë nuk ka ndryshime të trendeve të rritjes ekonomike, nuk ka ndryshime të trendeve të bilancit pagesave, nuk ka ndryshime të trendeve të investimit tuajdirete, nuk ka ndryshime të trendeve të as të turizmit. Po jo ka me shifra. A e dini se sa në 103 mujorën e parë me shifra. Nderuar, flasim me shifra. A e dini sa janë të ardhur emigrantët që kanë sjellë në Shqipëri? Jo emigrantët, turistët. Turistët, e di sa. Turistët huaj. Po bashkë me emigrantët është akoma më tepër, po them po marr shifrën e madhe. E di sa është?
S'kam se ta di, unë dëgjoj shifrat që thonë është rritur numri i turistëve që kanë hyrë. Mesazhet e numrit Dhe turistëve. ndikon është vlerësim kaq shumë të Mund të jetë jo ndikimet, po pse ç'ke që do forconte, nuk do ta s'do forconte, do ulej, rritet euro në 3 ulet. Turistët janë në margjin për 11-12% krahasuar më të lartë se viti i kaluar. Është një margjë i cili po të bësh aritmetikë do sillte vetëm 0,6%. Vetëm 0,6, për përsipër as 1% vlerësim të lekut shqiptar, pra forcim të lekut shqiptar. Dhe duke qenë se turistë kemi pas, ose emigrant kemi pasur shqiptar që vinë këthe në dhe në 27 vite, dhe në 27 vite kemi pasur eksperiencën që euro ishte 120, shkonde 138, hajtë me gjithën që së ulitë me 12% numrit turistë shkonde 137, i nderuar sot euro është në masën 125-126. Dhe përsëris prapë, ka një konsensus të gjitha, le themi specialistëve, ekspertët të ekonomisë, që sot në ekonominë shqiptare është futur leku i pistë, sot në ekonominë shqiptare është leku i pa kontrolluar në masat shumë të mëdha, një lek i cili që të sjelli një zhvlerësim kaq të madh ose një zhvlerësim të monedhave ndërkombëtare apo fuqisim të monedhës kombëtare, do thotë që po flasim në nivelin e 100-100 miliardë euro. Po deklaratat e Bankës së Shqipërisë sa ndikuan? Ja shumë shqetësuese deklaratat e Bankës së Shqipërisë në aspektin e përgjithshëm, pra detyrohet Banka e Shqipërisë 27 vite të ndërhyjë në tregun vendas për të blerë monedhën europiane. Që ishte po kjo bankë që pak më parë ta duhet forcohet për të blerë monedhën europiane. Pra ishte një masë dhe bëri shumë që ndërhyri. Si ishte momenti për ndërhyrje, bile do ndërhyjnë ndoshta edhe më herët. Po të ndërhyjnë për të blerë monedhën ndërkombëtare në mënyrë që të mbahen në kontroll, le të themi monedha shqiptare, do të thotë që le të themi ato vetë instrumentat e vetë rregullimit të tregut, të cilat kanë funksionuar deri diku dhe kanë mbajtur kursin e këmbimit të euros të 138, 139, 140 lekësh gjatë 4-5 ditëve të fundit, tashmë nuk funksionojnë më. Ka ndodhur ajo që është ajo që neve quajmë shpesh shok në ekonomi, shok likuiditeti, i cili ka një injeksion shumë të madh dhe që ne nuk e dimë vlerën. Pasi kjo nuk është që kalon në transaksione, kjo nuk është që kalon nëpër kanale zyrtare bankare, në mënyrë që ti të ndërmarrësh politikat. Megjithatë, megjithëse ju thash për një tërë kthehemi paketës fiskale. Ka një ranë thash për sa i përket tatimit fitim dhe cili është dallimi. TVSH-n ti e paguan pavarësisht se fiton apo jo. Pra TVSH-n do ta paguajë çdo biznes, dhe TVSH-n në momentin që do ta mbajë vetë biznesi i vogël, mund të çojë në falimentim. Kurse tatim fitimi paguhet me diçka që ti ke fituar. Pra Doriani ka fituar 100 lekë, pa paguan tatim fitim, paguan 5% që 10 apo 5% që nuk arrin fitoj. Momenti që ti tatim fitimi do të thotë që ty të redukton fitimin, por prapë në fitim mbetesh. Pra nga 100 lekë, nëse kishe tatim fitim 15 përpara, të mbeteshin 85 lekë. Sot ty, megjithëse të urrit kufiri, do të mbeten 95 lekë. Pra po prapë të ngel pjesë e fitimit ty të ngel. Kurse ekzistenca e TVSH-s, futja në TVSH, shpesh herë të siguroj të kalon fare në minus. Dhe nuk është që fiton biznesi kur ka paguar TVSH, nuk është që fiton 0, del me humbje. Dhe 5% apo 10% apo dhe 50% që me qenë i 0 është prapë 0. Pra dallimi që bëhet shumë i qartë. Neve kemi qenë për rritje të kufirit si tatim fitimit si TVSH-s, qeveria aktuale bëri një kopim, le themi për ne. Për ne, për ne praktikisht na kopjoj, se deri para 6 muajve nderuar qeveria shqiptare kundërshtonte të llonisme. Dhe sot na doli pa pritur me faktin që të rrisë të kufirin. Dhe shumë mirë e bëri, por ama do të rrisë edhe kufirin e TVSH-s, si ta ulja. Zoti Teliti, vjet ishin zgjedhjet e përgjithshme, Partia Demokratike doli herët me një program të vetin edhe të konsultuar me partner ndërkombëtar. Vitin tjetër janë zgjedhjet lokale. Do të keni një program të unifikuar për të gjitha bashkitë, një lloj fryme për të gjitha bashkitë? Zgjedhjet lokale dallojnë në vijat përgjithshme nga zgjedhjet e përgjithshme. Zgjedhjet lokale janë bëhet gara për të zgjedhur 61 lider lokal. Kurse zgjedhjet e përgjithshme politikat fiskale për shembull mund të kenë që mund të jenë të ndryshme, karakteristika të ndryshme, megjithatë në parimet e përgjithshme, në shtytat e përgjithshme, asiguroj siç ka pasur dhe vitin 2015, ka pasur disa orientime, pra çdo kandidat i Partisë Demokratike duhet të binte dakord në parim me disa shtylla kryesore për sa i përket aspektit fiskal dhe menaxhimit financiar të bashkive në rastin hipotetik sa do të zgjidheshin në krye të bashkive, gjë për të cilat ato 16 bashki të cilat neve kemi fituar vitin 2015, jo siguroj që është bërë maksimum për të respektuar këto shtylla kryesore. Patjetër që neve do të jemi gjithmonë për sa i përket çelësit, asaj që neve tashmë kemi kuptuar dhe që është thjesht në dorën e njerëzve, është mirë menaxhimi financiar. Po të mirë menaxhosh mirë financat si lokale, ashtu si qeverisë qendrore, jo siguroj që mund të bësh shumë më tepër me ato para, pasi ti mund të gjenerosh shumë para më tepër, mund ta rregullosh tregun. Neve nuk kemi as në Suedi, nuk kemi as në Norvegji, nuk kemi as në Holland apo në vende të zhvilluar kur gjërat janë të përgjithshme të sistemuara,
kur evazioni ekziston por është në nivele shumë të kontrolluara, ku faktikisht politikat sociale janë shumë prezente dhe ato që paguajnë konsumatorët apo biznese me anë të taksës, me anë të barrave, taksave dhe tatimeve, u rikthehet atyre me shërbime mjaft mira dhe mjaft cilësore. Ne jemi larg fatkeqësisht dhe është problematik 27 vjeçare. Jemi larg të qenurit, le themi, ose larg të qenurit afër këtyre standardeve të jetesës së këtyre vendeve. Kështu që ju asiguroj që me një punë të mirë, me një punë të, le themi, deri diku edhe konkrete dhe të prekshme dhe të përshtatur për sa i përket zonave lokale, mund të gjesh, le themi, mund të bësh ato përmirësimin e dukshëm, po absolutisht fatkeqësisht jo tarish ato nivelet të duhura. Megjithatë, ju asiguroj që vitin e ardhshëm, thash deri, nuk do ketë një program të unifikuar, sepse nuk kemi në zgjedhjet përgjithshme, pavarësisht se unë realisht mendoj që ka ardhur koha që mund të ketë zgjedhjet para kohës, sepse nuk mban muj pilafi. Megjithatë, nëse neve do të kemi thjesht zgjedhje lokale vitin e ardhshëm, ju asiguroj që shtyllat kolonat e përgjithshme do të jenë. Pastaj çdo kandidat i Partisë Demokratike do të hartoj programin e vet lokal. Ne të falenderoj. Ishte shumë mesi që ishte këngjes në studio, ishte Dorian Teliti. Folëm për paketën fiskale, ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë, kalofshi një ditë sa më të mbarë, mirupafshim. Mirupafshim.